Ky muaj shënon muajin e solidaritetit, e për këtë, kryqi Koç Degano Ferizaj planifikon të jetë sa më afër familjeve në nevoj në mënyrë që të ndihmohen. Sekretarja e kryqit të Koç, Jehona Kuqi, duke shpalosur agendën për këtë muaj, apelon të qytetarët që të bëhen sa më solidar e me mundësi që kanë të ndihmojnë dikë që jeton në gjendje të keqe financiare. Kryqi Koç i Kosovës ka bërë përgatitjet me mobilizimin e duhur me gjitha degët e saj për fillimin e muajit të solidaritetit i cili është nga 1 deri me 31 tetor. Dhe përndër të këtij muaji, Kryqi Koç i Kosovës organizon edhe aktivitete humanitare me vullnetarët dhe aksione të ndryshme, me çraste grumbullohen shuma të caktuara ku pas përfundimit të shumë aksioneve të cilat do të ndërmiren me vullnetarët, do të ndihmohen familjet të cilat kanë nevojë për ndihmën tonë. Gjithashtu për nder të këti muaje, Kryqi i Koç i Kosovës çdoherë gjendet pranë këtyre familjeve të cilat kanë kërkesa të ndryshme, si për vesh mbathje, për pak ushqimore dhe higjienike, për gjësendet e tjera, për shtroj mbuloj, dhe çdoherë është i gatshëm që të ndihmoj në format të ndryshme. Mirë po, kjo gatishmëri e jona, realizohet vetëm falë donatorve të shumë të cilët paraqiten dhe vullnetit të qytetarve të cilët ndihmojnë në Kryqin e Koç të Kosovës. Po ashtu i bëj apel gjithë qytetarve vullnet mirë, gjithë bizneseve dhe organizatave të ndryshme që të bëhet, që të ndihmohet në Kryqin e Koç Degan Ferizaj, që të shpërndahen sa më shumë pako ushqimore, higjienike, veshmbathje në familje të cilat në degën e kryqit të Koç të Ferizaj janë shumë familje të regjistruara dhe që kërkesa e tyre është që të ndihmohet me pako ushqimore. Kuqi bën të ditur se kujt i jepet më shumë përparësi për ndihmë nga kryqi i Koç. Në degën e kryqit të Koç Ferizaj paraqiten shumë familje të cilat kanë nevojë për ndihmë. Mirë po, familjet që kryesisht ne ndihmojnë janë familjet që janë me gjendje më të rëndë ekonomike, gjithashtu ndihmojnë edhe të moshuarit e vetmuar pa përkujdesje familjare. Po ashtu, në përmjet donatorve të shumë, ndihmojnë edhe nënat vetushqyse të cilat kanë kushtet të rënda ekonomike dhe në përmjet qytetarve vullnet mirë, në përmjet bizneseve, kërkojmë që të kontribuojnë sa më shumë që të shpërndahen ndihma të këto familje. Nga se kërkesa e tyre në këto kohë krizash ekonomike dhe shëndetësore po vjen e po rritet dhe çdo herë në degën tonë ka familje të tilla të cilat kërkojnë ndihmë. Përveç aktiviteteve që do të mbahen gjatë muajit të solidaritetit, sekretarja në kryqin e Koç në Ferizaj, Kuqi, njofton për një aktivitet shumë të rëndësishëm i cili është mbajtur në muajin shtator. Gjatë muajit shtator kemi organizuar trajnimin dy ditor me personelin shëndetësor në kuadër të projektit të MISMIT për pakon minimale të shërbimeve fillestare për shëndetin seksual dhe riprodhues në rast të krizas dhe fatkeqësive të ndryshme. Pas përfundimit të trajnimit, është realizuar konferenca planifikuese dhe ushtrimi fushor, me çrast kanë marur pjesë institucionet komunale, policia, shëndetësia, emergjenca primare, drejtëria e shërbimeve publike dhe emergjenca, ku është improvizuar një lloj skenari në rast të ndonjë krize apo fatkeqësie me vullnetarët e kryqit të Koç, ku janë paraqitur dhuna të ndryshme dhe është bërë roli dhe koordinimi i secilit institucion se si duhet të reagohet në rast se ndodh një fatkeqësi apo një epidemi, siç është rasti i fundit i epidemisë COVID-19 dhe të jemi sa më të përgatitur që të përballemi me raste të ndryshme, krizash, fatkeqësish apo epidemis. Dhash zoti mos të ndodhë asnjëherë, mirë po sa i përket komunës tonë të jemi më të përgatitur si institucion, ashtu edhe me institucionet tjera të jetë roli dhe koordinimi i duhur në raste të tilla. Të gjithë vullnet mirët të cilët kanë dëshirë të ndihmojnë, qoftë me veshmbathje apo pako ushqimore, apo njojnë dikë që ka nevojë, mund të lajmërohen në objektin e kryqit të Koç.